Islami në përmjet haditheve 1. Ëndra, bota e gjumit. Pejgamberi paqja qoftë mbi të, her pas here, u tregonte sahabëve ëndrat e veta. I komentonte ato për ta, u tërhiqte vëmendjen her nga bota e panjohur, her nga gjendjet e banorëve të xhenetit dhe xhehenemit, dhe her të tjera i lajmëronte për gjendjet e botës tjetër. Njëherë ka parë në ëndër se si i shërbente vetes dhe shokve të ti me hurma, dhe këtë e ka komentuar si ngritje në dynja, fundi i mirë në ahiret dhe përsosje e fes. Ndërsa njëherë tjetër ka parë në ëndër, Vereka ibn Neufelin me roba të bardha dhe e ka komentuar se ai është i vendosur në xhenet. I dashuri i Allahut, në një ëndër ka parë disa njerëz të veshur me këmisha të shkurtra dhe disa të tjerë me të gjata, dhe këtë e ka lidhur me kujdesin e njerëzve ndaj fesë. Një natë kishte ëndëruar se si i kanë sjell një enë me qumësht dhe pasi piu prej saj, ja zgjati Umerit. Pejgamberi paqja qoftë mbi të, e ka komentuar qumështin si dije. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka parë në ëndër një shtëpi shumë të bukur dhe më pas ka thënë se kjo shtëpi është e dëshmorëve. Gjithashtu edhe disa nga sahabët e pejgamberit paqja qoftë mbi të kanë komentuar ëndrat caktuara. Aisha ka parë një ëndër në të cilën në dhomën e saj kanë rënë tri hëna dhe këtë ja kishte treguar babait saj, Ebu Bekrit. Pas vdekjes pejgamberit paqja qoftë mbi të dhe varroses ti në dhomën e saj, Ebu Bekri i pëtë thënë: "Një prej hënave që ke parë në ëndër është ky." I dashuri i Allahut i ka këshilluar sahabët e tij me disa ëndra emocionuese, por edhe frikësuese, si dhe përgëzuese. Ebu Said el-Hudriu, një prej sahabëve që ka marrë pjesë në luftën e Hendekut dhe në 12 të tjera bashkë me pejgamberin paqja qoftë mbi të, një nga sahabët që ka transmetuar më shumë hadithe, ka përcjell edhe këtë thënie të pejgamberit paqja qoftë mbi të: "Kur një prej jush të shohë një ëndër të mirë, le ta di që është prej Allahut dhe të falenderoj Allahun për këtë, dhe le ta tregoj atë. Ndërsa nëse shohë një ëndër që nuk i pëlqen, kjo është nga shejtani. Le të strehohet tek Allahu nga ndikimi i keq i ëndrës dhe të mos ja tregoj askujt. Nëse vepron në këtë mënyrë, atëherë ëndra nuk do i sjell asnjë dëm." Në hadith është e theksuar se ëndra e mirë që e rehaton njeriu vjen nga Allahu, dhe me të vënë pasë begatia dhe urtia vijnë vetëm prej Allahu. Ndërsa ëndrat shqetësuese që nuk i pëlqejnë njeriu, është theksuar se janë nga shejtani. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka këshilluar që ai i cili sheh një ëndër të keqe, le të zgjohet e të falë namaz dhe të kthehet në anën tjetër në shtrat. Njërit që ka parë në ëndër se si ja prisnin kokën, i ka thënë: "Në rastet kur shejtani luan me ndonjë nga ju në gjumë, mos i tregoni të tjerëve." Në fakt, pejgamberi paqja qoftë mbi të është përpjekur që ti rehatoj njerëzit dhe t'u alargoj streset, të cilat mund të shfaqen nga ndikimi ëndrave të këqija. Njëherë Ebu Selemia pat menduar se ishte i smur për shkak të ëndrave, dhe për këtë ka lajmëruar Ebu Katadën, i cili ka thënë se e ka dëgjuar pejgamberin paqja qoftë mbi të duke thënë: "Nëse një prej jush shenjë një ëndër që nuk i pëlqen, le të pështyjë tri herë në anë të majt dhe le të strehohet tek Allahu nga ndikimi i keq i ëndrës. Nëse vepron kështu, atëherë nuk do të ketë asnjë lloj problemi." Përcjellësi i këtij hadithi, Ebu Katadja, thotë se ka ndjerë një peshë të rëndë në supe, sikur mbante malet, për shkak të ëndrave që shihte. Pasi ka dëgjuar këtë hadith, nuk ka pasur më asnjë lloj shqetësimi. Pështyrja e lehtë pas një ëndre të keqe, pikërisht në anën e majt, bëhet për faktin se e majta e simbolizon shejtanin. Kështu,
Kjo pra është përpjekje që njeriu të mbrohet nga ndikimi i ëndrave të këqija, që janë të lidhura me shejtanin. Me qëllim që të kuptohen porositë e ëndrave, është zhvilluar edhe disiplina e interpretimit të ëndrave. Interpretimi i ëndrave në kulturën islame ka të bëjë me kuptimin e porosisë që mund përmbajë një ëndër, do me thënë me zgjidhjen e gjuhës simbolike dhe alegorive. Kjo disiplin mund praktikohet vetëm nga njerëzit e mençur, dietarët, të dhuntisurit, të drejtët në fe dhe ekspertët. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka rekomanduar që ëndra u tregohet vetëm të afërmve, me qëllim që ato të mos bëhen shkak për xhelozi dhe armiqësi midis njerëzve. Përcillet nga Ebu Hurejra, se pejgamberi paqja qoftë mbi të duke marrë parasysh ndikimin e ëndrës në shpirtin dhe trupin e njerëzit, ka urdhëruar. Ëndra u tregohet vetëm personave të urtë dhe atyre që do japin këshillat sinqerta. Interpretimet e ëndrave të bëra nga njerëz me qëllime të këqija që nuk janë të aftë për këtë punë, mund t'i orientojnë në rrugë të gabuara njerëzit, veçanërisht ata që janë sugjestiv në këtë drejtim. Gjithashtu, komentet e gabuara dhe treme janë një platformë adekuate për mashtrimin e atyre që kanë dëshirë ta sistemojnë të ardhmen e tyre sipas konstatimeve të fallxorëve. Komentimi i ëndrave mund të shndrohet fare lehtë në një nga llojet e fallit dhe të keq përdoret nga njerëzit e këqinj në trajt lajmesh të marra nga bota te fizike. Ëndrat janë çështje plotësisht subjektive dhe si tilla mund pohohet se disa nga mendimet janë paraqitur si konkluzione nga ëndra të caktuar. Ka raste kur edhe dietar të caktuar fetar përpiqen që t'i argumentojnë mendimet e tyre duke i përforcuar me ëndrat që kanë parë. Pejgamberi paqja qoftë mbi të, i ka qortuar ata që kanë gënyer se kanë parë një ëndër, por që në të vërtetë nuk e kanë parë. Përcillet nga Abdullahu, i biri i Umerit, se pejgamberi paqja qoftë mbi të ka thënë: shpifja më e madhe është që njeriu të thotë se ka parë një ëndër, por që në fakt nuk e ka parë. Gjithashtu pejgamberi paqja qoftë mbi të ka theksuar se njerëz të tillë do të ndëshkohen në ditën e Kiametit. Por pasoj, të thuash që ke parë diçka në ëndër nëse në realitet nuk e ke parë, është pa drejtësi ndaj begatisë së syrit. Kjo gënjeshtër që njeriu i bën vetes është mos mirënjohje ndaj begatisë që i është dhënë. Në kohën e pejgamberit, paqja qoftë mbi të, disa nga ëndrat kanë shërbyer si orientim për njerëzit dhe shoqërinë. Kur pejgamberi, paqja qoftë mbi të, ishte duke menduar se si do t'i mblidhte njerëzit për të falur namazin, Abdullah ibn Zejdit i shmësuar ezanin në ëndër, dhe pejgamberi, paqja qoftë mbi të, e ka pranuar këtë dhe ka kërkuar nga Bilali që ta thërriste ezanin pikërisht si që ishte shfaqur në ëndër Abdullah ibn Zejdit. Edhe pse në rastin e ezanit është pranuar varianti si në ëndër, ka edhe raste kur nuk është vepruar në këtë mënyrë. Para luftës së Uhudit, pejgamberi paqja qoftë mbi të, e ka parë në ëndër se ndodhi në një blind të fortë, si dhe therjen e baktive. Blindin e ka komentuar si i qyteti i Medinës, ndërsa baktin e therur si luftëtar, dhe këtë ëndër e ka komentuar se duhet të qëndrojnë në Medinë dhe të bëjnë luftë mbrojtëse kundër i dhujtarëve, duke thënë: nëse qëndrojmë në Medinë, ata do na sulmojnë dhe ne do luftojmë kundër tyre. Por më vonë, pas konsultimeve me sahabët, ka vendosur për të dalë në betejë frontale. Në fund, pejgamberi paqja qoftë mbi të nuk ka vendosur për strategjinë e luftës së Uhudit sipas ëndrës tij, por ka vepruar në bazë të konsultimeve që ka bërë me sahabët. Prandaj, është e qartë se ato ëndra që mund të konsiderohen si shenja nuk janë obligative për njeriu. Ëndra është një burim i dijes individuale dhe nuk përbën dispozitë përgjithshme dhe të prerë. Por, sidoqoftë, shkaqet e shumta të animit njeriu drejt ëndrave si shenja për të ardhmen e tij mund të diskutohen. Braktisja e njohurive shpirtërore është një nga shkaqet kryesore. Ëndra është bërë një temë studimi
dhe në të shumtën e rasteve janë dhënë përkufizime që kanë të bëjnë me përmasën e fenomenit. Në perëndim, janë zhvilluar teori të ndryshme psikologjike në lidhje me ëndrrën dhe janë komentuar si paraqitje e subkonsciencës njeriu dhe nuk i është kushtuar as pak rëndësi për masës metafizike të ëndrrës. Si rjedhoi, ndotja e shpirtit njeriu bashkohor dhe zhbërja etike shuan horizontin e dritës që mund t'i mundësoj ëndra njeriu. Nëse ëndrat janë një zë i brendshëm i njeriu, atëherë është më së qartë se pastërtia e zemrës dhe qëllimi i mirë do bëjnë që ëndrat ta ndriçojnë atë. Në veçanti, pejgamberi paqja qoftë mbi të ka theksuar lidhjen midis drejtësisë dhe ëndrës së vërtetë, duke thënë: "Më i drejti në mesin tuaj është ai që sheh ëndrën më të drejtë."